Në motën çdo ditë një punë e re, kreu i bashkisë Vlorës ka inauguruar sot punimet në zonën e Mifolit. Rruga që u nënshtrua rikonstruksionit ka një shtrirje rreth 5 km dhe u realizua 6.000 metër asfaltim. Rruga ka qenë shpesh në zërin e ankesave të banorve të zonës, pasi lidh Mifolin me rrugën e Varezave e që është në shërbim të 5 fshatrave të komunës Novosel, tha Leli, i cili teksa ka inspektuar punën në teren, tha se investimi, po ashtu përfshin dhe elementet të tjerë infrastrukturore. Me motën çdo ditë një punë e re për komunitetin, Bashkia Vlorës kanë vëmendje jo vetëm territorin e qytetit Vlorës, por sigurisht dhe rrethinat. Sot jemi duke zhvilluar një projekt të rehabilitimit të një aksi rrugor të dëmtuar në zonën e Mifolit, në njësinë administrative Novosel. Ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e të gjithë banorëve të kësaj zone, për arsye se kjo rrugë që ne po asfaltojmë çon në drejtim të Vorezave, në shërbim të cilave përdoren për 5 fshatra. Meqense ka qenë një nga kërkesat e të gjithë banorëve të kësaj zone, Bashkia Vlorës pa mundësinë për ta realizuar këtë projekt. Është një projekt me shtrirje rreth 1.5 kilometra linjë rrugore me 6.000 metra katror asfaltim në dy shtresa, sepse pjesa ka qenë tërësisht e dëmtuar. Ajo që do të riorganizohet në këtë territor është vendi ku ne ndodhemi, një pjesë e së cilës do të shndërrohet ndryshimit në favor të qendrës së fshatit Mifol, në mënyrë që zona e qendrës të rehabilitohet. Në këtë proces u hoqën disa ndërtime pa leje, që ishin pjesë e zënjes së shtratit të rrugës, dhe të gjitha këto, fal një ndërhyrje që do të jetë në vazhdimsi nga Bashkia Vlorës, do të ketë një qendër më dinjitoze për këtë fshat. Do të jetë ndriçuar, do të ketë gjelbërim në këtë kuadrat ku ne ndodhemi, sinjalistik, stola për të moshuarit dhe fëmijët, dhe në atë që po shikojmë është mundësia për të vendosur në këtë shesh edhe disa lodra për fëmijët e fshatit. Kryetari i Bashkisë Dritan Leli tha se paralelisht po shihet mundësia për investime të ngjashme dhe në zona të tjera, si në Akërni, Xhuerinë e të tjerë. Leli sqaroi se bëhet fjalë për rreth 40 km rrugë rurale që pritet të investohet. Jemi duke punuar për të gjetur mundësi financimi dhe për territore të tjera. Me rehabilitim segmentesh rrugore jemi duke u marrë në pjesën e Xhuerinës për shkak të dëmtimit të akseve rrugore gjatë fazave të ndryshme të ndërtimit të projekteve të mëdha që janë duke u realizuar në Bashkinë e Vlorës. Jemi duke parë mundësinë e financimit të rrugës së Akërnis, që ka qenë një nga problemet të mëdha dhe për këtë territor, por jo vetëm kaq. Në kuadër të projektit të madh të Bankës Botërore, që unë kam thënë në disa takime, rreth 40 kilometra rrugë rurale janë përfshirë në riasfaltim, në hapje aksesh të reja, por e gjithë kjo me qëllimin e madh që të gjitha zonat rurale të jenë të lidhura me segmentet rrugore të qytetit. Dhe qëllimi është që njësia territoriale Bashkia Vlorë të mos ekzistojë si një njësi më vete në qendër dhe të tjera të jenë të shpërndara, po gjitha që të jenë një unitet, në mënyrë që askush nga buqit, nga banorët e këtyre periferive, të mos ta mendoj dy herë që të afrohet në Vlorë për të cilë produktet e veta. Dhe këte kemi vërtetuar me rrugën e Risilis, e cila ka qenë investim që mbaron një kohë rekord, sot është duke u përdorur nga banorët e zonës së Shushicës, dhe në çdo takim që kam pasur, askush nga ata nuk e mendon më udhëtimin për në Vlorë, sepse cilësia e segmenteve rrugore përmirëson lidhjen e të gjithë territorit si një të vetëm. Kryetari i bashkisë foli edhe për ndriçimin e ri në zonën e pedonales në Skel. Fal një ndërhyrje miqësore nga një donator, janë ndryshuar të gjithë ndriçuesit në zonën e pedonales në Skel. Është ndriçim i ri LED me një linjë dizajn moderne, e cilat do të shërbej për të lidhur ndriçimin e zonës pedonale me vazhdimsinë e projektit në shëtitoren Buzdetit ose përgjatë Lungomares, cili është duke u vendosur në këto ditë, besoj që i keni ndjekur punimet. Shpresojmë fort që me punën dhe me organizimin e gjërave, Lungomarja të jetë e ndriçuar në fundin e javës që vjen, pavarësisht problematikave të vogla burokratike që ka pasur gjatë transportit të shtyllave të ndriçimit. Në të tërën dhe në konceptin e të gjithëve, është që Lungomaren t'i ofrojmë qytetarëve. Sa kaq kreu i bashkisë ka sqaruar vendimin për mos lejimin e parkimeve përgjatë Lungomares. Pavarësisht disa ngacmimeve që kanë pasur edhe nga ju gazetarët sot për
një ndjeshmëri të rritur të bizneseve përgjatë lungomarës, ajo që do të thosha të gjithëve që parkimet do të jenë të shfrytëzueshme, parkimet që janë në godinat përgjatë lungomarës, të cilat janë një numër i konsiderueshëm në shumicën e edrave që nuk janë duke përdorur së jashtë funksionit, dhe hapësirat e lira që janë të vendosura po midis pallateve përgjatë këtij projekti të madh. Shëtitorja, buzdetit dhe hapësira përpara gjithë godinave është konceptuar nga arkitektët që do të jetë shëtitorja për qytetarët. Dhe unë mendoj që ndjeshmërisë së lartë të bizneseve në këtë territor, dua që t'ju them që investimet e tjera serioze do të pasojnë për përmirësimin dhe rehabilitimin e hapësirave për parkim për gjithë ata që do të përdorin hapësirën e shëtitores buzdetit, por ajo që dua të qetësoj radhë parë janë qytetarët, të cilëve me këtë projekt fantastik ju është ofruar një hapësirë për të shijuar shëtitjen dhe njëkohësisht hapësirat e tjera përpara pallateve që janë shërbime, një lokale, mjedise ku fëmijët mund të argëtohen, dhe gjitha së bashku për bëjnë një unitet të tërë, shëtitore në buzdetit, në shërbim të qytetarëve të Vlorës dhe të atyre që do të vizitojnë qytetin.